Njën vajzë Prishtinës edhe me ndaj me tu këtë. Kryelajmi portaleve ka qenë edhe ndarja. Fillimisht është raportuar në Klan Kosova nga Privi. Por pse ndodhi kjo pas 10 vitesh? Po janë disa njëri përjeton shumë sane. Lidhjet kanë normal ullje ngritje, nuk është jeta një mal me lula, as një fush me lula. Mirë po, unë normal në këtë lidhjen tem, këm pas shumë ullje dhe ngritje, nuk po thëmë që s'ka pas momentet bukra, ka pas shumë momentet bukra, por kemi pas edhe shumë probleme në qift, ku unë e kom mendu që është ma e mira mi dhe unë fund kësaj lidhje. Qëfar ndodhi përfundimisht me raportin mes jush edhe bashkëshorti tuaj Atila Kardesh? Neve jemi nda që një vit, do me thonë tash është bërë një vit, jemi mundu me gjithë një farë mirë kuptimi për shkak të fëmive, po nuk jemi mujtë. Unë jëmë di shumë, muna me thonë që kemi pas shumë vështërsi në komunikim, ka qene pa mundu në komunikimi me to, edhe tash jemi në një proces gjyqësor. E ke denoncuar në polici për kërcim? Qëfar kërcimi bëhet fjallë? Që ka ndodhë? Nuk është që muna me full shumë mirë, po ajo që ka ndodhë, ajo tash nuk ka drejtë, do me thonë, asë më më kërcnu, asë më mua afru nga, tasë kur gjo eqë. Tash kemi një proces tjetër ku unë e këmë bu një kërkis për besimin e fëmive, edhe tash të shuhëm, do me thonë si kamerinë. E ka postuar një fotografi se duke që ka qenë në Paraburgim, apo jo? A ka qenë në Paraburgim, dhe ka postuar një fotografi pas i ka dalin nga burgu, ku thot që kesh, pash, pushtovam, duke të këtu ka qenë përshkrimi. Ato jo në, se cilin njëri ka drejt me postu që adën, do me thonë është drejt e se cilit me postu në rjetet e veta sociale, po saj përket me, do me thonë unë e kom një vendim që ajë nuk gudzan. A ke besim të organet e drejtsis në Kosovë? Bajegi po, me qenë se më kam befasu, ka pos, dhe më thonë në ngecje qyshën në start, mirë po kam fillu me u vedisu, kam fillu me kuptu që dhe më thonë femna do të më mbrojt, po edhe femnat kam fillu me kuptu që mas mirë të është mi raportu këto raste kur është e nevajshme. Andjesh, a ki frikë sot për vetën edhe për fëmijët tu? Për vetën të eme kom frikë, normalisht, se unë jënë femën edhe duke të e pa që apo ndodhë këto kote fundit, jo vetëm Kosovë, po gjithë kënë mbut, është normal për mu frikësu, se ata njerë që mujnë me të bukë kesh nuk është që duke në të këshe mu pa. Shka ju shtenë me dyshu dhe me qenë? Po këti kur nuk mund është në një aspekt një mardanje përgjësi, unë e kumë pas dhe me thonë edhe për para probleme që jënë kënë tipit dhunës fizike edhe psikologike, nuk është najsan që nuk e presë. Ajo që është me rëndësi, është me raportu me ko, në ashtë agabimi jam u konë që unë nuk e kom bo këta në ko kur është dasht, mirë po sistemi në Suedi është pak ma ndryshë sësa këto, edhe nuk kom dasht me izolu vetën atë botën atje. Si e përbol para kohës që nuk e ke raportu? Qëfa raporti e ke përbol me këto situatë? Nëse është dhunë fizike, shumë herë,